duke filluar nga sot është jetësuar rritja e pagave mesatarisht 10% për punonjësit e administratës publike, nënpunësit civil, aparatet e ministrive të linjës, administratën e presidentit, administratën e kuvendit, KQZ, gjykata e lartë, prokuroria e përgjithshme, disa institucione të pavarura, institucione në varësi të kryeministrit, ministrave të linjës dhe administratën e prefektit. Në të njëjtën kohë, sot është jetësuar dhe rritja e pagave për punonjësit në arsimin para universitar. Rritja e pagave për punonjësit në arsimin para universitar është 10%.